Ajo tha është më bukur ta takosh dashurinë dhe ta humbësh se të mos e gjesh kur. Ti më dukesh ky rast. Ne u ndam se ishte Covidi, as u puthëm, as bëm diçka të veçantë. Më vjen sikur do bërtazë do them. Vërtet, s'do kthehesh më kur? Asnjëherë ne nuk e dim se ç'a do ndodhi në jetën tonë. E keni vënë re ku nuk e do njeri, as e shikon në sy dhe as do ti ndjesh parfumin më. Ti ndjesh frymën. Pritet tallen me seksin, çfarë nuk thuhet, ose i bulizojnë, ose shajnë gratë që ngjajnë sensuale. Do të thënë çfarë nuk bëhet në emër të seksit. Kur donin të dalonin revistën Playboy, e mbanin ata deputetët e famshëm të atij parlamenti dhe mbanin nën ato raftet e tyre dhe e shikonin. Dhe kur vjen puna, donin ta ndalonin. Paraja mu duhet dhe seks, janë dy gjëra për cilët luftojnë njerëzit. Ndërsa njerëzit që janë idealistë dhe njerëzit që janë tamam, ata luftojnë për dashurinë. Edhe lavdia dhe pushteti, ti sot e ke, nesër nuk e ke. Ai mund të të bëj sa kohë të kënaqur. Bile do të thoja në njerëz si derin kënaqur, po të lumtur nuk të bën asnjëherë. Ne kshu jemi, njerëzit janë ëngjër dhe djalë. Rita Petro, e di që në një jetë paralele do kisha zgjedhur lirin tënde, pra ti isha e lirë si ti, sa ty, se nuk jam. Si a ke dalë të jesh kaq e lirë dhe drejt për drejt? Unë nuk e di, po sa herë të dëgjoj dhe të shoh, mendoj se hyn ke femrat e lira, sepse femrat e lira din të buzqeshin, din të jenë elegante në mënyrën e komunikimit e në gjithë shka. Do të thënë nuk janë as shumë nervoze, që i mungon ajo liria që i bën shumë arrogante dhe nervoze. Kështu që ky është mendimi im për ty. O, nëse varet nga buzqeshjet, po jam shumë e lirë. Faleminderit shumë. Sa bukur u përgjigje. Po, ndërsa për veten time, mendoj që mund të ketë lidhje edhe me fatin. Pjesa se si e rritur në familje. Kemi pasur, ne jemi dy motra dhe kemi pasur dy prindër cilët vërtet kanë pasur rregulla të ngurtë, siç kanë qenë rregullat e asaj kohe. Por nga ana tjetër, me të vërtetë na kanë lënë të lira në të menduar, se është shumë e rëndësishme liria e të menduarit. Do ta quaja nga më të rëndësishmet, se nuk ndodh gjithmonë jo vetëm te ata që ne i mendojmë me një lloj mentaliteti patriarkal, por edhe te njerëzit më intelektual dhe te prindërit më intelektual, ke ato ndikimet që patjetër fëmia duhet të jetë si modeli që mendojnë ata. Kështu që fillimin do ta quaja fat, pjesën tjetër do ta quaja luftë, madje luftë të përditshme. Ku ke lindur dhe e rritur? Unë në Tiranë, ja shumë pak larg që këteja, te marteliteti i Tiranës, ndërsa prindrit i kam nga jugu. Po prindit çfarë profesioni kanë patur? Ekonomistë, dy motra ekonomiste, i vetmi person në familje letërsi. Jam unë që u mora me letërsi edhe me shkrime poezish. Cili është ai tipar në karakterin tënd që mendon që e ka përforcuar këtë si një anten? Shiko, unë jam shenja e peshve dhe gjithmonë shenja e peshve lidhet me pjesën artistike dhe artisti e mendoj që çfarë artisti mund të jesh ti pos patë liri, pos provokove, po nuk u futen thësit vetes, aftësia ime më e mirë që do ta quaj edhe që e lavdroj veten time lidhet sepse unë ditë gërmoj brënda vetes. Dhe unë ditë ta shoh veten pasqyrë, se guximi më i madh i njerëzit është që ta shoh veten në pasqyrë. Shiko, dhe zhurmat e vogla janë të zeshme, siç janë edhe kjo muzikë mrekullueshme që jemi duke dëgjuar, kështu që nuk na pengojnë fare. Po. Pra është guximi të gërmosh brënda vetes. Kur ajo e po, për të njohur veten, edhe për të thënë gjëra që mendon vërtet. Madje edhe në romanin tim të fundit Lindur së prapti, pikërisht un kam guxuar të gërmoj ca gjëra që na rinin aq të fsheta që nga fëminia e gjatëritjes tonë. Dhe që ti befasohesh, thua po si ka mundësi? Si ka mundësi që unë i kam menduar këto gjëra? Si ka mundësi që na kanë ndaluar? Si ka mundësi që prindërit tan sado intelektual ti kesh nuk të kanë folur hapur, shoqëria, shkolla, gjithë institucionet, gjithçka. Pra vërtet ishim kohë diktature, po janë ca gjëra njerëzore, cilët ne si për shembull çdo kohë. Si për shembull një gjë njerëzore që e kemi shtypur shumë si shoqëri kohë pas kohë. Shiko, që kur kemi qenë të vegjël, ne na kanë gatsmuar të rriturit dhe gjithmonë për shembull kanë thënë që ta zëm te shkalla e pallatit tonë. Rita ta zëm do martohet me Benin apo me Ilirin. E kupton? Ne ishim shok që luanin. Ata të shojnë në mendje një gjë që ti ta shohësh një shok ndryshe. Dhe fillon pasaj ato lojrat e fëmijërisë
ose lojrat që bën me shoqet e tua në kohën e fëmirisë ose gjatë rritjes, madje me shoqet je ke më kimi, sepse me shoqet e ngushta, unë gjithmonë e kam trajtuar këtë temën e shoqet e ngushta, je shumë e lidhur. Ke një lloj kimie sikur e ke të dashur, sepse ty të ka munguar, të mungon shoqërimi gjatë me një djalë. Në momentin e rritjes, ti nuk ja që lirë, nuk të lënë. Nuk të lënë që të rish, për shumë, në shpi, ose të flesh në një krevat me një shokun tënë, ja, ja. Po të lënë me një shoqen. Po, nuk para mendojt para, jo. Të lënë me shoqen tënde. Dhe kryohen, dhe kur i dhe i mendojt, disa gjëra që ka ndodhur për shumë në atë ko, dhe që nuk i themi, edhe kur takojme, dhe kujtojmë korat e shkuara me mikesha tona, është habitshme, sepse ne më tepër merremi në rangun e thashë themeve, çka ka ndodhur me brezin tonë, dhe harojmë që të merremi me ato gjërat që i kemi mbajtur thellë brenda vetes, që nuk ja kemi thënë asnjëra tjetrës, që ja kemi thënë vetëm vetes. Dhe me këtë gjë kam dashur që ta shpreh dhe kam shkruar. E bën këtë edhe në artin tim. E bën jo vetëm në artin tënd, e bën edhe në jetën tënde publike, e bën edhe në Instagram, e bën edhe në ekran. Ti ke folur për ndjesi që njerëzit i kanë ende tabu dhe shpeshherë shoqëria ndjehet e provokuar, mund të jetë një pakicë që të kupton, ndoshta edhe askush ndonjëherë. Se varet nga tema. Si a bën ti me ata që nuk të kuptojnë dhe ndjen të provokuar, të kërcënuar nga ajo që po thua ti? Shiko, unë nuk është se bëj ndonjë gjë, sepse më kanë bërë një pyetje afërsisht si pyetja që po më bën ti Mira, dhe që a ke pagu shumë shtrenjt këtë lirinë e fjalës, lirinë e mënyrës së jetuarit. A ke shumë shtrenjt? Dhe më pëlqeu shumë isha në një takim me librin. Dhe në një moment, me një herë ja thash përgjigjen, dhe më pëlqeu vetja kur ja thash përgjigjen. Thash, ajo që kam fituar unë është shumë e madhe se sa ajo që kam humbur. Kështu që ja vlen, sepse çfarë humb? Ja pikërisht, janë sulmet, janë mënyra se si të trajtojnë, ose ti ke nxjerr një libër, ata të sulmojnë vetëm për lirinë tënde. Domethënë, dhe jo vetëm mua, dhe shumë gra të tjera, të cilat janë të lira, dhe që edhe sidomos ato që bien në sy dhe dalin sipërfaqe. Atëherë çfarë duhet të bëjmë? A do të vazhdojmë? A do të vazhdojmë përpara? A do të vazhdojmë nëse kemi bindje se jemi duke bërë më të mirë? A ke qenë kështu 20 vjeçare? Kështu kam qenë gjithmonë. Dhe gjithmonë e kam nisë me poezi sirtari. Dhe nuk i qoja për botim, qoja disa poezi tjera, sepse unë i përkas brezit para 90-s dhe pas 90-s. Dhe unë kam provu për para 90-s, kam provuar shkollën komuniste dhe kam provuar fakultetin në kohën e komunizmit, kam provu dhe punën 6-7 vjetë. Dhe do me thënë, i kam marrë, kam qenë komplet e kompletuar në atë sistem, dhe brënda asti sistemi mendoj se kam rebeluar, me siguri kam rebeluar në eshtje, nuk është se njifem për në një rebelim të hapur, se në atë ko edhe të doje nuk të lejon të njëri. Nuk ishe ku ta bëje. Por fakti që më mbajnë mëndë, si një vajtë që kam guxuar me këtë lirin, qoftë dhe me lirin personale, qoftë dhe me lirin si i mendoja gjërat. Do kurajo jetë atë, do talent edhe dishtë jetosh jetën, duke që e ke talent lirin. Mbase, me siguri, era e parë që i dëgjoj, po më pëlqen kjo gjë. Për shumë, kur takoheshim që na propozonin atë ko, dhe takoheshim. Dhe gjë e parë që thoja dëgjoj se mua më pëlqen liria ime. Unë dua të jem e lirë. Sepse ata gjithmonë fjalia e parë ishte që unë të pëlqej shumë. Ti do jesh e imja. Do jesh e imja, por s'duhet kesh qenë e dikujt. Po pse? Do me të direkt pyetja po pse? Pse? Edhe sikur mos kem qenë e dikujt, vetëm se ke këtë mendim i thoja, nuk kam qejf që të jem. Edhe brezim, edhe unë kam kapur këtë tipin e mashkullit, që ti duhet jesh. Po. E para fare. Kështu që në atë kohë kam folur në këtë mënyrë. Edhe është ishe e suksesshme ti me djem në atë kohë? Pikërisht se ishe kështu kaq e pavarur. Shiko, kam pasur shumë shok, edhe kam bërë re që do me thënë, qurat, edhe sot burat normal, se shok dhe mi normal që dojen bura, më duan. Do me thënë, ajo pjesa e mashkullit që më shef si shoqe, me të vërtet më do shumë, dhe që vërtet kam një shoqërit mrekullueshme që e ruaj gjatë. Sepse shiko, ka dy lloje marrëdhënies, se thuhet në njerë që kur ke shok një mashkull, s'ka shoqërit të sinqert fare. Ka. Po, edhe sikur, unë gjithmonë e them, dhe sikur me një djalë ose me një burë gjatë jetës tënde, ta kesh pas shok, po edhe sikur të ketë lindur në njerë dëshira, qoftë edhe për të pasur një marrëdhënie romantike, qoftë dhe njerë, qoftë dhe dy herë, dhe tre herë, nuk, se qatë keqe pas ka në këtë
në këtë gjë? Absolutisht, sepse shoqëria mund të forcohet. S'ka asnjë gjë, është tjetër pasaj kur ke partner, ke dashur, ke diçka tjetër. Pse jo? Pse jo duhet të trëmbemi priti erë se ne jemi vetëm shok? Po, sepse disa besojnë që kur futet intimja, fizika në mes, ndoshta prishet miqësia. Por disa shoqën e ngushtë që ti zbraz veten tënde dhe ti dritërohesh kur takosh se do i tregosh disa gjëra. Sekrete. Pse mos e kesh këtë edhe me pse mos e kesh edhe me një shok? Po, me marrëdhënie të hapur. Jo, un kam patur gjithmonë shok të ngushtë edhe asnjë gjë të keqe. Ndonjëherë me djent me çunat je dhe më i sinqert. Sa do me një shoqë ta tregosh një histori, e retushon pak. E retushon. Do t'i dukesh që je mirë e fort. Ndërsa me burrat, me meshkujt, e tregon edhe dobësi. Nuk e di si do t'a shpjegoje ti këtë, po ka një ndoshta një sens tjetër lirie, ndoshta. Gjinia e kundërt. Është një sens tjetër, sepse ti do pa tjetër që të marrësh prej ati atë që do ti. Si reagon një mashkull për para te, do vetën, si e mendon ai, se ne gjithmonë ashtu i pyesim. Për shumë, me partneri im kishte, me shoqet e mia kishte shumë muhabet, dhe ata shkonin jashtë zakonisht mirë, madje kur unë humba, ato më thanë, dëgjoj dhe ne kemi humbur një shok shumë të shtrenjtë, sepse kanë pas biseda vërtet të thella, e pyesim për çdo gjë që kishte lidhje, se merrin përgjigjet për partnerët e tyre, se shpesh, ne i duam përgjigje nga të tjerë, nuk i duam ball për ball nga partneri. Në fakt, Rita, me që më dolet tek partneri yt dashuria jote e jetës, më ke kujtuar me historinë tënde pak Nicole Kidman, para shumë vitesh, kur u nda me Tom Cruise, ajo thjesht u nda në fakt, ai nuk u nda në rastin tënd, ai është ndarë nga jeta. Ajo dha një intervistë të parë për gazetarët dhe kur e pyetën se si po e përjetonte ndarjen nga Tom, ajo tha është më bukur të takosh dashurinë dhe ta humbësh se të mos e gjesh kurrë. Ti më dukesh ky rast? Më pëlqen shumë kjo që ka thënë dhe unë gjithmonë them që ndonjëherë, jo ndonjëherë, por më tepër ndodh që të ndahen njerëzit që kanë një karakter të fortë, të fuqishëm dhe duket sikur ka ardhur një pikë janë aq të mençur që mendojnë që më mirë është ndarja se sa të degratohet gjithë ajo dashuri e bukur. Dhe unë të pak të këshu e shikoj, sepse ne e kemi shijuar, po vjen një moment nga një martesë e gjatë, ose nga një lidhje afat gjatë, që mund të filloj monotonia, ose mund të filloj ego e të dy personave të bëhet shumë e fuqishme. Dhe ata nuk gjejnë më pika takimi, po kjo nuk do të thotë se s'ka ekzistuar dashuria më përpara. Jo, thjesht ka marrë fund. Patjetër, edhe unë nuk e di, në qoftë se unë e humba partnerin, dhe një dashuri kur humbet nëpërmjet vdekjes, kthehet në një lloj legjende, idealizohet. Ti fillon mendon vetëm pothuajse gjërat më të mrekullueshme që të kanë ndodhur. Jeta të ofron jo idealizëm, e përditshmja e jetës të ofron edhe përplasje dhe luftë dhe mënyra se si ti do të reagosh. Por unë asnjëherë nuk e kam ditur, pavarësisht se kam shkruar vargjet që unë dua të vdes bashkë me ty në pranverë, përkundër në një shtrat lisharës. Dhe e kam shkruar me idealizëm dhe në mënyrë poetike, po asnjëherë ne nuk e dim se çfarë do ndodhi në jetën tonë. Dhe ne e kishim shumë të qartë dhe kemi ndenjur me njëri tjetrin se donim të rinim, se gjenim sa herë fillonte një pikë krize se ne dhe kemi punuar bashkë, kemi bërë biznes bashkë dhe është shumë e vështirë të ruash balancën e biznesit edhe të në një kuptim duket e tmerrshme, të ruash dhe intimin dhe të bësh edhe biznes me atë. Prandaj e quaj dashuritë e jashtëzakonshme dhe përveç asaj, unë prandaj them ne kemi qenë të dy kapiten me një ndryshim, që partneri im se lëshonte kur timonin nga dora, ndërsa unë mua më falin se isha poete, dhe them e lëshoja ndonjëherë gjithesha në direkt që të shifja ato viset e panjohura, më pëlqente të zbuloja gjithmonë dhe në jetë më pëlqen. Dhe jetën gjithmonë e shoh si një film ku ti aq i mirë është filmi, aq i realizuar, që ti nuk e di se si do ta ketë fundin. Ndërsa filmat që janë filma kotit, paralizuar, ti e di, a, tani do ndodhi kjo, tani do ndahen, tani se cili do ikim në punën e vetë, ndërsa dhe jeta për mua, edhe sot, jo atere, kur ishim dy, dhe me dashurit madhe, po dhe sot, unë asnjë nuk e di se si do tjetë. Ja. Fundin e jetës. Jo, nuk e di. Edhe ndoshta më mirë që nuk e di. Nuk flas për vdekjen, kur vjen vdekja, flas për parashikimin, sepse shumica e njerëzve prandaj të bëhen edhe depresiv. Ata i kanë të planifikuara.
do dal pension, pasaj do bëj këtë gjë, pasaj do mendoj për nipat, për mbesa, që vërtet janë të mrekullueshëm në jetë. Po duhet mendosh dhe për veten tënde, çfarë do bësh me veten tënde. Dhe prandaj ndot ndonjëherë te njerëzit e guximshëm që ndahen dhe në mosha të mëdha. Sepse si duket ata ato ose ata duan të provojnë prit një herë se mbase jeta mund të moralizojë dhe gjëra të tjera në, deri në fundin e saj. Izabela Lende, një homologe jotja, një kolege jotja, shkrimtare, më pëlqen shumë. Ndoshta është nga të parat shkrimtare tuaja që kam lexuar. Ka gjetur partner pas 70 vjetave dhe flet shpesh herë në për tetokse për dashurinë në një moshë të caktuar. Kur ndoshta nuk e besonte, ka jetuar gjithmonë mes edhe po ta mendosh kur e shikon kështu, nuk është se është shumë e bukur, nuk është një Jane Fonda. Është inteligjente, është shkrimtare, është kështu kaliente. Është ajo inteligjenca e bën edhe më seksi, se ne gjithmonë e lidhim bukurinë me të qenit sensual edhe absolutisht është inteligjenca që e bën njeriu sensual ose të rreqës. Ti do doje për shembull je e hapur që të gjesh një mik, një dashuri, e mendon që ajo mund të vijë një ditë? Ka vënë tek ti? Un nuk kam se të mos e dua, se jam një njerëz që kam jetuar gjithë jetën me dashuri. Nuk kam qenë asnjëherë vetëm. Gjithmonë do kem pasur o të dashur ose partner, cilët i kam pas afatgjat dikur ish bashkëshorti im e më pas me partnerin që jetuam afro 22 vjet. Por pse jo? Vetëm është një problem që unë e quaj që e kam brenda vetes. Është një legendë dashuria jonë. Dhe njeriu kur mësohet me këtë lloj legjende, e ka shumë të vështirë dhe duhet patjetër që të punosh me trurin tënd dhe unë kam aftësinë të punoj që me njeriu në ri që do njifesh, ky njeri nuk ka pse ti ngjaj, ky njeri mund të jetë komplet ndryshe, ky njeri mund të ketë ato gjëra të cilat ti ja kritikoje, si? Gjatë këtyre 3 viteve nuk ka ndodhur asgjë. Ke jetuar me legjenda? Unë s'kam miq ose në një person të afërt të cilin e kam shumë për zemër, por partneritet jo. E di si është problemi, mua më duket sikur ai burr i cili do pranoj të jetë me mua, do pranoj të jetë treshe. Pse e them këtë gjë? Se kapitu jetës tonë vërtet mbyllën, po të mos harojmë se jeta është si romani, ti mbyllën, po ti vjen me eksperiencën tënde më pas. Dhe njerëzit më ndje hapur janë ata njerëz që i bëjnë jetën të bukur, pavarësisht se ne të gjithë vim me historira të shkuara. Sa në çdo lloj moshe, edhe i ri fare thjesht, ti ke menduar për një shok fëminie. E tham që në fillim këtë gjë. Dhe sa mund t'ia hapur? Më fute në mendime tani nëse kam patur në një shok fëmirie që ka menduar. Ndoshta. Po një djal simpatik aty te klasa përballë, mund të ketë qenë. Ata janë brenda nesh apo jo? Ata janë brenda nesh. Dhe ne në çdo marrëdhënie tre. Ne pak a shumë jemi treshe ose katërshe. Jemi bashkë me ata. Po sa më fakti që i përmendim gjithmonë, jo po unë me atë bëja kështu, ti nuk e bën kështu. Ose ne vajzat kujtojmë, po babi im bënte kështu, ti nuk e bën kështu. E kupton? Nuk e bën këtë gjë siç e bënte babi im. Pra gjithmonë kemi ato ndikimet. Dhe unë edhe partneri im kemi qenë shumë ndë hapur që megjithëse vinim me ish partnerët tanë në këtë lidhje, të ishim shumë ndë hapur dhe të krijonim lidhjen tonë. Pra, prandaj e thash atë. Po pra duhet të më pranoj dikush të reshe. Pikërisht për këtë gjë. Sepse ne do vim, ne duhet më pranosh mu me legjendën time dhe unë do të pranoj me legjendat, ose dhe sikur mos kesh pasur legjenda nuk ka rëndësi fare. Se cili një loj legjende e ka. Se cili brënda vetës vete e ka. Edhe mos qoft njëri a eshtu pa legjendë. Prandaj duhet jemi njërës mundi hapur vërtet, dhe nuk është aq kolaj. Jo, së shkollaj fare, për shumbull para 20 vjetës ti ke qenë martuar, Lato? Kështu i thërisje, nga Instagrami partneri, ka qeni martuar, ju keni prishur martesa tuaja dhe jeni bashkuar me njëri tjetrin. Po kjo është një akt kurajoz, për disa do konsiderohet që ke prishur dy familje, për disa të tjerë do thot që ka triumfuar dashuria. Sot, e kësaj dite, ka një lloj stigma që edhe nëse bien dashuri, edhe nëse martesa ka dështuar, janë vendime që njerëzit nuk i marrin kollaj. Është do shumë kuraj të marrësh këtë vendim dhe të dalësh nga ai sistemi i rënd,
i martesës. Shiko, martesa në njërë këthej dhe në lidhje varësie, dhe është një lidhje varësie aqë e fuqishme, sa ty të ha gjitha jo pjesa e monotonisë, kur mungon pasaj ana intime, ana seksuale, fillon edhe mungon në këto lloj martese. Dhe ne në njërë themi mund të duash edhe pak të pjesë intime, po mund të duash. Po më tepër mund dush mamin, babin dhe tjerët, po nuk mund dush ti partnerin, vetëm qofse ke bërë një marrëveshje që ne jetojmë bashkë. E duam se kemi nevojë për mbështetje të njëri tjetrit, po dashuria erotike është diçka tjetër. Është kjo dashuri erotike që ne na bën të lindim fëmijë, që na sjell një lumturi shumë madhe. Është kjo lloj lidhje që duhet mbajtur dhe duhet përpiqemi të gjithë që ta mbajmë. Nuk mund ketë një martesë të shëndetshme pas seks. Marrëveshje patjetër se martesa është marrëveshje. Pa. Martesa është marrëveshje, po dashuri që thuash pas seks nuk është se ka, sepse çardo problemi është të ketë njëri nga partnerët, do gjejë një mënyrë, sepse ka dhe intimitete të tjera, është intime, e shef tjetrin në sy, ndjen frymën tjetrit. Këtë unë do ta quaja intimitet, sensualitet. Shumë i bukur, shumë i rëndësishëm. Dhe e keni vënë re ku nuk e do njeri, as e shikon në sy, dhe as do... Ti ndjesh parfumin, ma. Ti ndjesh frymën, dhe sa është komplet gjë tjetër kur e do një njeri. A, është e bukur dashuria. Nëse do kishe një përshkrim të shkurtër për dashurin, se kështu të gjatë, edhe shumë bukur me legendën. Shiko, unë do të thoja që dy njerëz duhen kur ata kanë vendosur që të rinë bashkë edhe në një moment kur ata nuk, do me të nuk ka nevoj për njëri tjetërin. Pra, dy njerëz vendosin të rinë bashkë sepse nuk ka nevoj për njëri tjetërin, vetëm se e duan njëri tjetërin. Kjo është dashuria. Mendoj që kjo është tamam dashuri. Mendoj se ngatrimi me varësinë shkatron dashurinë. Po ndonjëherë ajo varësia është vazhdimsi. Dashurit janë më fatale, janë më të pamundura. Pastaj duhet të vendosësh. Cili njeri je? Po, duhet vendosësh, që do vazhdosh me këto vijën këshu, pa ato ekstreme. Do bësh si Izabela Lende dhe si Rita Petro? Duhet të vendosësh, pastaj shiko, janë disa dashuri, që po të kaluan dhe ti, kalojnë, i ndjenë me frymë, në një farë mënyre i nuhat, dhe këto lloj dashurish, është gjunat i humbësh, unë ndjeva këtë gjë. Dhe nuk doja ta humbja. E ndjeva, e nuhat. Ne gratë kemi shumë nuhatje. Kemi një nuhatje fantastike. Për ta kuptu se kjo është diçka që mund të kaloj, është thjesht një flirt, apo është vërtet një dashuri. Edhe unë e besoj këtë. Ka një parandjenjë tek gratë. Ti e shikon ti këtë dhe mendon që ky njeri do t'jetë gjatë, ose ky bën, ose ky jo, edhe pse mund t'jetë një emocion i momentit, e di që nuk është... Pa tjetër dhe pikërish ky person... E që diqme. Ku e kemi këtë parandjenjë? Nga kush? Pse e kemi? Unë e do që një tujita, ndjesia, thonë edhe në kone grekve t'lash, që është një dege diturisë e filozofisë, që është po aqe mëndshëm sa vetë dituria, sa vetë arsyeja. Dhe pikërish është kjo, është një ndjesi, është intuit, dhe ti e kupton që ai bën për ty, ai sa bën ti për atë. Ai bën, pra të dy kanë një marrëdhënie aq të ekuilibruar, aq harmonike, sa në njerë të duke sikur do prishet kjo, 50-50. Mua gjithmonë vinte për qeshur, kur thoa, ne kemi marrëdhënie edhe si partner biznes, po edhe marrëdhënien e dashurisë e kemi 50-50. E di sa ndihmon ajo. Sepse ti, kur i dhe vetëm jep, dhe nuk e merë atë që t'jep tjetëri. E disa keqë ndihesh. Dhe ti thua, punë e madhe, unë e dua, a i letë mdoj sa doja. Po jo, jo. Sepse ajo është një gjë, është një ndjesi që ty fillon dhe të vretë pak ka pak. Si ka mundësi që shoqërit, edhe zhvilluarat, po tonat edhe më shumë, kanë shumë të theksuar, ne në përgjithësi kemi probleme me dashurin, me seksin, me erotikën. Nga ana tjetër, të gjithë vim nga erotika në këtë jetë, në një mënyra një tjetër. Pra, e mitizojmë, po edhe e bullizojmë. Po. Edhe e kthejmë në një mënyrë për të culmuar. Pra, të funksionon, mund të turpërojnë me seks. Po, është e vërtet. E thatë shumë bukur, ne kalojmë nga një ekstrem në një ekstrem tjetër. Unë kam disa vargje që kam shkruar, disa fëmijë janë duke i gjuajtur me gurë, dy qerve cilët janë duke kryer aktin seksual. Dhe të gjithë përpiqen të gjuajnë me gurë. Dhe them që nga ky veprim,
që që fëmi e kemi ndjerë sepse na kanë shtyrë, e kemi parë këtë triturit, e kemi ndjerë këtë gjë, që ky akt është turp. Pra na është paraqitur si një akt i turpshëm. Dhe na kanë rritur me këtë ide. Dhe pastaj dalim tek pjesa tjetër, që ti do të flasësh seriozisht, edhe nga kur ti flas seriozisht për seksin, njerëzit fillojnë edhe të sulmojnë, ti shkruan. Njerëzit sulmojnë. Ky është problemi dhe nga ana tjetër, flitet tallen me seksin, çfarë nuk thuhet, ose i bulizojnë, ose shajnë gratë cilat gjajnë sensuale, do të thënë çfarë nuk bëhet në emër të seksit. Kalohet nga një ekstrem në një ekstrem tjetër. Po ky është veprimi i parë, kur ti i gjuan me gur, dhe është ta mama jo fjalia e artë e Krishtit që tha, le t'i gjuaj kësaj gruaje me gur, ai i cili nuk ka bërë asnjë mëkat. Dhe pikërisht këtu është problemi, sepse janë ata njerëz të cilët, kur dolin të dalonin revistën Playboy, e mbanin ata deputetët e famshëm të ati parlamenti, e mbanin në, se e kam parë në film dhe kam lexuar për këtë gjë, dhe e mbanin në ato raftet e tyre dhe e shikonin, dhe kur vjen puna, dolin të ndalonin. Pa ma, distin nga dëshira. Se duan të ndalojnë? Dhe kjo lloj perversiteti, po pra se quhet si diçka amorale. Mirë, po duan ti qenë si hipokrit, pra si burra me kollare, që shtrëngojnë, mbërthehen, dhe që nuk janë fare sensuale. Ku ne dim që perversitetet më të mëdha kanë ndodhur në ato institucione, që fetare, se kanë ndodhur perversitetet deri te pedofilia e gjithçka, kanë ndodhur në këtë lloj te politikanët, tek ata, të cilët thotë unë do vishe me pushtet, unë do fitoj para, sepse unë më duhet paraja, më duhet edhe seksi. Janë dy gjëra për cilët lufton njerëzit. Ndërsa njerëzit që janë idealistë, njerëzit që janë tamam, ata luftojnë për dashurinë. Sepse nuk të bën paraja të lumtur, bën dashuria të lumtur. Paraja të jep komoditet. Edhe lavdia, edhe pushteti, ti sot e ke, nesër nuk e ke. Ai mund të të bëj ca kohë të kënaqur. Bile do të thoja në njerë si derin kënaqur. Po të lumtur nuk të bën asnjëherë. Sa këtë të lumtur të bën vetëm dashuria. Po e the shumë bukur. Që kjo është raportet dashurore. Dashuria është ajo që na bën të ndihemi mirë. Sepse për shumë kam dëgjuar njerëz që nuk e kanë kuptuar që kanë janë ndarë dhe thonë ne kishim një seks shumë të bukur, por jemi ndarë. Po. Ndonjëherë seksi nuk është dashuria, mund të jetë kesh një seks bukur, është gjë e bukur. Dhe kur bashkohet seksi dhe dashuria pasaj, atëherë është një gjë fenomenale, është një gjë e jashtëzakonshme. Pra, duhet të kenë kujdes se ndonjëherë e ngatrojmë seksin e bukur me dashurinë. Mund mos jetë dashuri thua? Po, dhe pastaj prandaj u ndodh problemi sepse nuk ju ngelet kjo pjesa, sepse unë do t'i quaj ata që janë të dashur, janë dy luftëtarë të jetës, të cilët me dijet e veta, me ato duke mbështetur krahun ke njëri tjetri, e bën jetën, ja bën jetën më të bukur njëri tjetrit. Ai është qëllimi në fakt, qëllimi i jetës. Po, ndërsa pjesa e seksit ka shumë çifte të cilët me seksin duan të zgjidhin shumë probleme. Madje edhe kur e kanë brenda familjes vet, nuk flas për seksin për interes, ajo dihet. Dhe ata kalojnë gjithmonë në ekstreme dhe duan që gjithçka sikur do ta zgjidhin. Do ta kompensojnë me seksin. Mirë, po mendoj që këta lloj çiftesh janë ekstrem. Nuk emocionet nuk janë në gjendje të ti kontrollojnë. Janë thjesht karnale dhe nuk ka diçka tjetër. Nuk e kontrollojnë, por që sot të rinj, të reja dhe gjithkush ka të drejtën e vetë që të ketë një marrëdhënie të bukur, qoftë vetëm seksuale, edhe ajo është e mirëseardhur në jetën e njeriu. Vetëm që pasaj sa të mençur jemi ne që pritshmërit, ti kemi të mëdha apo të vogla, edhe në qofë se kjo seksi mirë nga dimon për jetën tonë dhe për të bërë diçka tjetër, dhe për të mendu një partner tjetër, diçka tjetër. Ajo pasaj varet nga mençuria e njeriu. Liria dhe banaliteti ndonjëherë për fat të keq e ndar një fije e holl floku në kohë që jetojmë me median sociale. Si e shikon ti këtë? Cila është qasja jote, Rita? A kemi në mundësi të jemi të lirë duke respektuar ndonjë limit njerëzor, pa u bërë banal, pa lënduar dikë, se dikush mund mendoj që po thot atë që mendon, dhe është i lirë ta thot, po mund të lëndoj të tjerë. Pa tjetër është një çështje që sot me vërtet e kemi shumë pranishme, edhe që unë e kam ndier në veten time, dhe mundohem që edhe kur flas, qoftë për lirin time, në raport
me njerëzit rreth e qarkner, sepse ju pikërisht dolët tek ajo që tham që në fillim që i lëndojmë të tjerët me gjitha veprimet që bëjmë ne me lirin ton. Dhe çfarë ndodh? Ata njerëz që janë më të guximshëm dhe marrin hapa për të zgjidhur disa gjëra, ata edhe ata janë shumë të lënduar, pra, secili nga ne ka lëndimet e veta dhe ai që guxon lëndohet dhe ata të cilët nuk guxojnë lëndohen. Tashti, në qo se ti e një njëri guximshëm, i kam thënë gjithmonë vetes, po mirë, ti e më e guximshëm se disa që janë rreth e qarkëte. Atëre duhet veprosh me një kujdes shumë madh. Dhe mendoj që me veprimet e mia, unë mendoj, po dhe që mendimet që kam marrë dhe nga tjerët rreth e qark, ose kam në momentin e parë ti marrëdhëniet mund të prishen, sepse asnjëherë nuk mund të kesh marrëdhëniet e mia në një moment kur ti prish për shumë një marrëdhënie, prish një lidhje martesore që mund të ketë qenë dhe e mirë. Normal që mos prit që ai tjetri të duar trokasin, nëse je ti që e ke marrë këtë veprim. Por ama, nga ana tjetër, mënyra se si do veprosh, ose nga jeta ime personale, me partnerin ti, mënyra si kemi vepruar, aq me një kujdes që sepse dashuria është e verbër, dashuria në njerë shkatron dhe me fëmijë dhe me gjithçka tjetër. Dhe po spate mençurin për të vepruar edhe durimin, për të vepruar me kujdes, ti mund t'i fitosh prap këta njerës. Dhe unë, sa herë kam bërë një veprim guximshëm, unë i kam rifituar. Ata njerëz të cilët kanë menduar se i kam lënduar. Prandaj thash liria jonë fillon pikërisht nga ky rrethi i ngushtë, pastaj ke të tjerët. Dhe kur ti flet hapur ose ajo që më ndodhi mua, për shumë me librin Vrima që më sulmua të gjithë, ti ke folur hapur si shkrimtare dhe do të tregosh diçka që pikërisht ajo marrëdhënie romantike që ne i mësojmë fëmijët tan, vajzat tona, djemt tan, mund të përfundoj në një lidhje kafshërore, në një seks instiktiv kafshëror. A e afron jeta këtë? Pra unë shkruajta diçka të cilën ne na e ofron jeta. Pikërisht të lloj instikti. Atëre, dhe doja të nxirja dhe lirin më të madhe të një femre, ta imnizoja dashurin fizike dhe të bëja krahasimin midis dashurisë të mrekullueshme fizike edhe këtij seksi. Atëre, pse u mërzitët? Pse ju mendoni që unë ju kam gërmua brënda vetes? Jo, sepse ne këshu jemi, njerëzit janë ëngjër dhe djajë. Ne jemi me mëkate, jemi të mbushur me mëkate, se cili nga ne. Dhe ajo është tjetër që bëjmë hipokritin. Dhe pasaj jemi në shoqëri hipokrite, mësusit i mësojnë në mënyrë hipokrite fëmijët, prindërit i mësojnë fëmijët në mënyrë hipokrite, dhe fillojmë nga një fëmijë vogël i sinqer, në rritje, ati zhvishet imagjinata, zhvishet nga sinqeriteti dhe bëhet një iri i strukturuar. Dhe ky është problemi i shoqërive cilët janë të pa emancipuara. Dhe që do ko, duke folur në bashk, duke folur të tjerë, do ko, ti emancipojmë disa njerëz. Emancipimi ka sidomos limita. Pa tjetër. Sepse ky është një keqkuptim i madh që mendojnë që nuk ka limita. Shiko, një shoqëri e zhvilluar ka limite, pa limite nuk ka jetë. Limitet janë të domosdoshme, sepse çfarë ndodh? Kemi në ekran dhe shikojmë, djem vajza që kalojnë, i kalojnë gjithë limitet, po ato nuk është puna se kanë kalu limitet dhe kanë lidhje me emancipimin. Ajo nuk ka lidhje fare me emancipimin. A, është banaliteti kohës. Unë kam qenë me vajza, edhe kur kam qenë një herë, kam bërë një pjesë si moderatore ose opinioniste, me vajza të cilat në dukje, ose vajza ekrani, ose këngëtare, që vërtet kanë bërë buj, dhe ti ke thënë, këto kanë emancipu shoqërinë. Dhe ajo vjen, edhe thot atje, jo, sepse unë tani jam e martuar, burri, familja e shenjtë, po kush nuk e ka të shenjtë familje? Kush nuk e ka që të ka gelur ty ta thuash? Gjithë e kemi shenjtë familje. Po kjo nuk do të thotë se ne do shkelim veten tonë, pasionet tona dhe atë që ne na ka ndërtuar. Atë që kemi ndërtuar. Dhe edhe marrëdhëniet, për cilat zihen në gjitha këto spektaklet që jepen, love story e tjerë e tjerë. Aty ka një nivel të ullët që lidhet me paditurin. Dhe ty të vjen keq që ke vajza dhe djema i të bukur, edhe nuk kanë elementet më kryesore të të folurit. Fjalit e tyre janë aq të varfra, ato nuk din të ndërtojnë tre fjali. Aroganca e tyre, vulgaritetet, dhe kjo e bën diçka
vulgar. Mm-hmm. Pra në qovë se ti flet me një nivel për seksin, atëherë ti e bën tjetrin të të dëgjoj. Çfarë po ndodh me shoqërinë? Ku po shkon kjo botë? Bota po shkon, ande nga është nisur për të shkuar. Ande nga ka ardhur. Nga ka ardhur, nga është nisur, po, gjithmonë është thënë, në çdo kohë, dhe kur ne ishim vegjël, është thënë që tani bota po prishe. Unë nuk jam fare me këtë gjë se çfarë po i ndodh botës. Edhe qoftë edhe që ka lidhje, duhet ta mbrojmë dhe mjedisin, ekosistemin e të gjitha, sepse mund të shkatrojmë veten tonë, kështu ndodh edhe me shoqërinë. Mm-hmm. Dhe secili nga ne pasaj mundohet se jeta jone, disa e shkurtër është përballë miliona viteve që jeton njerëzimi, se u futëm në filozofi. Po, nuk do prishet bota, të shpresojmë dhe brenda kësaj jetës tonë, brenda kapitullit tonë. Nuk e prishin as dikimi, as ata që të cilët luftojnë dhe që të kenë ato klikimet e famshme dhe që t'jenë të ndjekur, nuk e prish asgjë. Secili njeri është i ndërtuar në një mënyrë të tillë, i cili do ato pëlqimet e veta, do ndjekësit e vetë, dhe nuk ka asnjëri që s'ka një ndjekës. Kështu që secili nga ne duhet të ndjehemi mirë. Ja pra të qetësohen, secili ka ndjekës. Të qetësohen, po se edhe një ndjekës, dikush e ka. Është shumë. Po, po, unë e them me humor, kur nisa podcastin, kisha një ndjekse, kisha mamin. O, sa e bukur. Ta shi ke gjitha to. Kam shumë. Dhe të mendosh, po, që bën emisione, me të vërtet, që e mban stekën larë, dhe të kesh shumë ndjekës, është me vërtet, është edhe ke rezikuar. Sepse shpesh, çfarë thuhet? Ajde marim një fjali, e nxjerrim, dhe abuzohet. Abuzohet në përmjet titujve, vetëm e vetëm për të pasur klikime. Tani unë e kuptoj që çka kuptimi ka që ti të bësh diçka, të bësh një libër, të bësh një emision, dhe ti do që të kesh ndjekës sepse do që mesazhin tënd ta përcjellësh. Dhe nuk janë dhe të ata njerëzit skeptik, që nuk lëvizin fare, që nuk bëjnë as më të voglën, dhe vetëm ankohen. Tash ti mos u ankoh. Me këta nuk jam dakord fare më lodhi. Vetëm ankohen. Të gjithë kemi patur ditë vështira dhe ditë krize, po ka një mënyrë për të bërë kosh. Është shumë e bukur kjo. Tamam, është tamam ai momenti që secili duhet ta provojë fatin e vet. Përpara se ti të ankohesh. Ke diçka te vetja jote në trupin tënd që e pëlqen veçanërisht? Thonë, edhe më pëlqen te vetja shpatullat, sepse unë jam marrë dhe me notë, dhe mendoj se më japin goxha autoritet. Pasaj ka tjerë që më pëlqen dhe sytë, po okay, te vetja më pëlqen shpatullat. Të dyja që ndrojnë. Ku jeton tani në Tiranë? Si është shtëpia jote? Kurioze jam. Është një shtëpi e mbushur me libra, me shumë orendi? Është një shtëpi e vogël me dy kate, e mbushur e rrethuar me një kofsh me lule, e mbushur me libra, e mbushur me foto që janë dëshmi të dashurisë time me partnerin. Dhe jetoj vetëm në këtë shtëpi. Si është zgjimi yt në mëngjes? E thua duke qeshur, kështu më pëlqen forca jote. Zgjojmë gjë e parë që mendoj është kafja dhe her pas here mendoj që bëja dy kafe dhe më vjen vërtet keq, sepse bëja unë kafen dhe zgjoja rato. Tani e bëj kafen vetë, ja bëj vetes, ulem te kopshti, sepse shqyrë Tirana ka dhe klim të mirë edhe shumë pak muaj më bie që të mos e pi në kopsht. Po edhe ashtu e shok kopshtin nga xhami, ndezo xhakun, pi një kafe për qef, sepse unë punoj ri shumë vonë në punë. Dhe ajo që dua të ndjej, të shijoj, në moshën time, se them për të gjithë, se të gjithë duhet ngrihen, i kam provuar të gjitha unë ato, që duhet ngritjet e mëgjesit, që më pesë mëgjesit me fëmijëve të gjitha. Por, tani shijoj, me thënë të drejtën, shijoj kafen. E mëngjesit. E di që edhe unë shijoj shumë. Ua, edhe unë dua mëngjesin shumë. Është i preferuarim. Dua një orë, ta kem vetëm për veten time, për kafen, për të bërë pak scroll, për të menduar çfarë do të bëj gjatë ditës, nuk e nis dot ditën më njëherë nga krevati në dushë edhe që të dalë. Kam të pamundur këtë. Sa fëmijë ke? Një vajzë. Sofiana është 32 vjeç, jeton në Gjermani. Ka ndërtuar atë jetën e vet, punon edhe me shpinë tonë botuese, po ndërkaq është e prirur për të bërë kështu trajnime jete, i pëlqen psikologjia gjithçka tjetër, pavarësisht se shkollën e mbaroi për letërsi, për media komunikim bëri masterin dhe është e prirur për këto gjëra, gjërat e thella të brendshme për të trajnuar njerëzit. Bë mamatë të ngjaj. Ti e mami apo shoqe me Sofianën?
Shiko, jam i dis. Okay. Edhe ajo e di këtë gjë, edhe i pëlqen. Pra e kemi gjetur atë gjuhën e përbashkët që jemi, kemi momentet tona që sidomos kur bëjmë, më pëlqen që kur është rritur ato bisedat që i kam shumë të thella dhe këto bisedat shpirtërore dhe sidomos bisedat filozofike. Me një gotë vere përpara dhe kur duam të jemi vetëm të dyja. Nga biseda, po jo vetëm dhe nga biseda e sotshme, po dhe nga jo që kam parë në Instagram, e kam bën re dhe me shumë respekt po ta them që e ke ndërthurur dhimbjen për humbjen e partnerit tënd me një lloj ëmbëlsie. Përgjithsisht njerëzit tentojnë të bien në një lloj depresioni ose ta refuzojnë problemin dhe të jenë vetëm të qeshur. Ka një kombinim të këti, do thoja. Base ka të bëjmë konceptin që kam unë për vdekjen. Unë, konceptin për vdekjen është që vdekja është një pjesë e jetës sonë. Dhe duhet të mësohesh me dhimbjen, me humbjen, dhe duhet të shohesh jo si një lidhje varësie. Nuk kam më të keqë, unë thash, unë e kam shpinë të mbushur me foto, po jo si jam në lidhje varësie. I iki kësaj lidhje varësie, dhe dashurin e kam, edhe atë që kam humbur, që të më frymëzoj. Sigurisht, ka momente që them, çfarë do kishte bërë ai, po të humbja, po të më humbte mua. Mendoj se ne gratë jemi më të forta. Çfarë mendon se do kishte bërë? Shiko, se kam thënë ndonjëherë, po mendoj se do binte më shumë se unë, dhe do të rriqej. Sepse edhe kur ishim bashkë, kishte filluar një lloj tërheqjeje. Burrat e kanë këtë pjesën që tani jam lodhur dhe do filloj, i kam bërë gjitha, tani do filloj të rriqem. Te mua nuk ka lodhje, te mua nuk ka i kam bërë gjitha. Unë do lodhem prapë dhe do i bëj prapë gjitha. Dhe kjo është ajo gjëja që mua më mbanë. Pra ndaj them që po të kishte unë bërë mua, do të rriqem, dhe gjithmonë, do të rriqem vetë vete dhe gjithmonë ka pas thënë që unë edhe kaj shumë sa bëj, bëj se më të reqë rita. Pra jam një loj magneti për shumë, për ato mikromjedisin të. E shë në ndër? Kërkon të ashosh në ndër? E kam parë shumë pak, dy herë. Herën e fundit jam penduar, sepse jam penduar, si mund tjetë njeri u të pendohet që në ndër ti thotë, dëgjo, ti më duke ti thash nuk e ke kuptuar që ti ke vdeku. Dhe që atërës më shfaqën më. Oh, jam penduar, po unë e kam bërë në mënyrë të pavetdijshme. E, nuk i dihet. Po vjen dhjetori, nuk i dihet, ndoshta do vi. Por, e di si është problemi, ne u ndam se ishte ko Covidi, iku dhe do kthehej. As u puthëm, as bëm diçka të veçantë. Dhe janë disa pishmane që të ngelen dhe kur ti thua iku, të duket sikur e ke lënë edhe derën gjysmë e hapur. Edhe një udhë që e mbollëm bashkë me degët hapur, them gjithmonë. Ngelesh ndonjëherë kështu si me krah hapur dhe është shumë e vështirë të mësohesh. Ka një moment që më vjen sikur do bërtas dhe do them, vërtet s'do kthehesh më kur? Ka momente. Po këtu janë një moment, është një moment shumë i shkurtër. Dhe pastaj kaq i them vetes dhe vazhdoj. Wow. Vazhdoj luftën, vazhdoj qefin, vazhdoj gjithçka tjetër që më sjell gëzim në jetë dhe prapë mund të them që jam e lumtur, pavarësisht se sa më gjatë jetosh, ti do humbësh njerëz të shtrenjtë, siç kam humbur unë për shkak të prindërit. Do humbësh. Dhe gjatë gjithë do mund të humbësh një mik, mund të humbësh një shok që e kam humbur fëmijën, por gjatë gjithë sa jete, lumturia se kem më lumturinë të plot fare. Tani do më thuash një gjë. Mes humbjes së prindërve dhe të partnerit, cili dhe më shumë? Tek mua, tek më ka dhëmbur më shumë partneri. Por kam mikeshat, miat, miq, që e quajnë vdekjen e prindërve, e quajnë, ju duket si fundi botës, asnjëherë nuk e mendoj një gjë të tillë, sepse prindrit na kanë mësuar që ne do ikim përpara jush, dhe mënyrën si kemi jetuar, ata syt i kanë pas nga ne, nuk i kanë pas nga prindërit e tyre. I janë kujdes për ata. Po, e vërtet. Po, syt i kanë pas ke ne, atëherë edhe unë, syt i kam ke familja ime vogël, ke ajo që kam turtuar, ke vajza ime, ke partneri im. Kështu që, sepse jeta jote merr drejtim tjetër, kur ty të prishet kjo familje e vogël.
Dërsa prindërit janë për të nisur për atë rrugë. Një shpjegim. Dhe kështu dua ta përjetoj dhe vajza ime, shpresoj shumë që ta përjetoj kështu. Është frika ime më e madhe. Ndoshta ndaj të pyeta. Nëse do të pyese dikush, dhe ajo jam unë, mes gjithë që ke bërë më mirë në jetë dhe një gabimi që ke bërë në jetë. Te natyra ime është aj shumë vështirë që të gjesh njëherë, të gjesh çka gabimi kam bërë, sepse nuk e di nga që më duken të gjitha gabimet shumë të natyrshme, por mund të ketë mbetur në mendje, për shembull unë për lidhjen time, kur ka pyetur vajza, ka qenë atëherë adoleshente, për lidhjen time të fshehtë, sepse është gjithmonë një kohë tranzicioni që e ke diçka të fshehtë. Dhe unë nuk i kam treguar të vërtetën dhe sot e kësaj dite më thotë që ti mua më ke gënyer. Dhe është gabim të gënjejmë fëmijët. Më parë mund të gënjesh një të rritur se sa fëmijët. E vërtetë. Është shumë gabim, nuk ta falim. Po mirë, këto janë pak gënjesha të bardha. Nuk do ishte aq e thjeshtë të thojë të vërtetën atë moment. Po, nuk ishte e thjeshtë, po mbase me fëmijët nuk duhet i gënjejmë, sepse ata mësohen me një mënyrë tjetër, është tjetër kur je i rritur. Dhe i rritur i mendojnë që është gënjeshtër e bardhë. Dhe unë prandaj kur këshilloj në njëherë prindit them sa më të sinqert jemi me fëmijët. Po me partnerin, apo me familjen, me njerëz të afërm, është e mirë t'i themi të gjitha apo njeriu duhet mbaj disa gjëra vetëm për vete? Nëse do të ruajmë ekuilibër patjetër. Gënjeshtra ka lindur dhe për të mbajtur ekuilibër. Gënjeshtra nuk është vetëm hajde t'i ndajmë gjërat bardhëzi. Një lloj si tradhtia, një lloj dhe si gjëra tjera. Ne përpiqemi t'i trajtojmë si personazhi pozitiv edhe negativ. Po midis ti personazhi pozitiv negativ është janë gjithë nuancat. Kështu që kjo ndodh me gënjeshtrën, kjo ndodh me tradhtinë. Jo, dhe me gjitha ato që thirret në aksion ndonjëherë dhe personazhi negativ. Po, edhe ai mund të ketë gjërat e veta pozitive dhe prandaj që nuk mundet të trajtohen. Rita Petro, si do doje ti të kujtoheshe? Të mbahesh e mend. Po, mbase shumica e njerëzve që më takojnë, është ajo që e nis edhe ti për lirinë, por si një grua të lirë, por jo egoiste. Sepse shpesh e ngatrojmë lirinë me egoizmin. Dhe themi një grua e lirë ose një burri i lirë është egoist. Jo, unë mendoj që liria të jep fuqinë dhe kurajun për të bërë për vete, për të bërë për tjerët, të jesh humanist. Kjo është gjëja më e mirë që ta jep, mund ta japi vetëm liria. Shumë faleminderit për këtë podcast. Ju thash disa njerëzve, një kushurire në Amerikë, disa shoqeve këtu para se sa të vinim për të regjistruar podcastin Rita. Edhe pa përjashtim, reagimi të gjithëve ishte, "Ah, sa më pëlqen Rita. Oh, sa mirë. E pëlqej shumë Ritën." Lexova shumë simpati për ty. Më vjen mirë, edhe unë e kisha me shumë kënaqësi kur thash do shkoj ke Mira, oh, sa mirë, tha. Kështu që pas ka qenë tani po ma kthen, po më kthen resto në jo, unë e nisa që në fillim ashtu. Ja, është kënaqësi më vërtet. Njeriu ka nevojë për dashurinë e të panjohurve. Ajo vjen në një formë apo në një tjetër si val tek ne. Ne na pëlqen të pëlqehemi. Janë valë magnetike dhe e ndjejmë më njëherë që ka të ngjashëm, ka shumë më tepër të ngjashëm se sa më pak të ngjashëm.